Djali që the që më ka mahnit në fakt në këto gara, sepse ka arritur që të kthehet edhe me medalje të ardha. Po jo, e kemi aty medaljen e parë sigurisht në anën e Jasinit. Thuaj emrin, na u prezanto dhe si po ndihesh pas këtij suksesi shumë të madh që ke arritur në këto gara në Bullgari. A je i lumtur, a je krenar me veten që po kthehesh me një medalje të ardhë, ku besoj ke gëzuar fillimisht familjen, shoqrin, trajnerin dhe e gjithë njerëzit të cilët të duan ty? Unë jam Erran Murtezi, u shtoj që 2 vite dhe jam shumë i gëzuar që ku marr medaljen e artë në Bullgari. Trajneri në fakt pak më herët mund të thotë që ke pasur 3 kundërshtar, të cilët i ka parë mjaft të mendoj kundërshtar të rrezikshëm, ja ta quajmë në një farë mënyrë. Ti si ke pak të 3 kundërshtar? Si t'i janë dukur ty? Si kanë qenë këto ndeshje të cilat i ke fitu mbi gjitha? Kanë qenë të fortë. Pastaj unë qaqë sa kam ushtruar në trening, qaqë kum arritur. Ok, djalin mes për i qeshë, ta? Apo këllitës? Dhe më thonë, Erini, çdo herë në trening është aktive, jep maksimumin, edhe ja puna e ti e pa lotshme. Duke që është shumë i disiplinuar, kjo në fakt besoj është përblyene. Dhe çdo herë jep maksimumin, edhe pse kundërshtarët e ti ishin edhe më të mëdhaj në moshë, por Erini e tregoj vetin që është një talent në sportin e mundjes. Dhe si e kam pritur Erran fitoren tënde dhe familjarët, sa po je këthy në shpis, sepse mbrëm në fakt jeni këthy nga Bulgaria, si e kam prit, si e kam komentu, janë gëzur shumë kësaj fitore e tënde, e kam prit? Po. Kur je njës para se të njës e shëpër në Bulgari, qëfar këshilët kanë të në prindrit, ja mami dhe babi, qëfar të kanë të në për të dënë ashtu zemër që t'jesh i fort atje? Më kam thonë bravo dhe më kam përqafu. Ok, dhe ti qëfar ju ke thënë? Unë i kam thonë... Ju ke thënë që s'do i shgënjesh asë njerë? Po. Që do e mbushë shtëpinë sirtarin tënë me shumë medalje të arta? Po. Ok, shumë bukur.